Në mesin e përfaqësuesve nga 40 qytete e himnin e Ukrajinës se respektuan edhe disa Kosovarë. Një delegacion nga Asosacion i Komunave të Kosovës me në krye kryetarin Agimaliu po merë pjesë në Kongresin e Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Kshilët të Evropës. A njëse si vëzhguës, këta zhvilluan shumë takime për shkëmbimin e përvojave në Strasburg. Bën monitorimin e, e, e funksionimit të demokracit lokale, po shama në shtetin e Republikës Qeke, në Danimarkë mërke dhe vendet tjera, dhe del me raporte se sa këto shtete janë duke respektuar kartën evropionën për veqeverise lokale. Një vëzhgemi t'il ishte bërë edhe në Kosovë vitin e shkuar, ku është hasur në progres. Kë kemi dalur me rezultate shumë pozitive, ku është teksuar që në Kosovë ka decentralizim financiar, i cili mund të mirët edhe si model për shtetet e rajonit, por është janë vrejtur edhe shumë zhvillime pozitive. Të mërkurën këta takuan edhe të parin në kongresit, Lendert Verbeck që u afrojnë bështetje. Organizimi të reditor ku Kosova do të ketë status të plot pas antarësimit në këshillin e Evropës në byllë punimet të ejnëtën.